sukseseve në tregun muzikor vendor, rap artisti i njohur Capital T ka sjell një risi në Prishtinë. Ai ka hapur shkollën profesionale të arteve të përziera marciale, të vetmen të llojit të tillë në krye qytet. Vet artisti thotë se ndihet i lumtur që u realizua kjo ëndër. Përshëndetje, më së pari për gëzoj për hapjen e këtij lokali, edhe t'ju uroj më të mirat, edhe inshallah që shkë qaf. Përshëndetje, mirë se keni ardhur, faleminderit që keni gjetë kohë edhe na keni nderuar me pranimin tuaj. Shpresoj që ju pëlqen edhe shpresoj që keni më gjetë veten edhe jashtë profesionit tuaj si gazdalë dhe mirë se ardhën në stërvit me ne. Domethënë është edhe për famna edhe për Po, kam e pas edhe klasa private për famna edhe klasat mjekësume, besoj kam me konkret opcione. Tash ja u jap edhe një broshurë dhe më nevojë për më shumë. Sa jeti i lumtur me hapjen e këtij klubi, çka ka për Unë jam shumë i lumtur, kjo është një nismë shumë e vogël, pavarësisht se po duket që është investim edhe është palestër shumë e mirë, është një nismë shumë e vogël për planet e mia që kam për sportin, domethënë për MMA në Kosovë. Edhe jam shumë i lumtur me krejtë surinë e punës që ka shku edhe ju më numu fokusu për një kohë pak ma gjatë para se mi qelë dy të këso i shpia dhe me konë që s'kam vi dhe gjithë ka që shumë e kom imaginu, po shpresoj dhe besoj që kam e konë veç një pike e vogël në që jam për çka kam arrit Kosova, s'po flasë veç për klubin tonë, për Kosova për gjithësin këtë sport. Sa me ndonë që kanë me mirë prit njerëzit? Po, kjo ka qenë një për arsyev që ne kom marrë si iniciativ me hapë, se kom pas kërkes jarë zakonshme, fillemisht dhe ja u konë me pas një palestrë më sërbit për veti, dhe mas ne në diskutime me shëqni, me njerëz, me kërkesa, ndryshme kom vendosë me bo të hapën për krejt, kështu që ka qenë kërkesa e njerëzve që une me bo një hapë tilë, diçka tilë, dhe normalisht që kam u mirë pritë, se kjo shpi është për krejt, nuk është veç për mu, edhe pa njerëz, pa atleta që vinë këtu me ustërvit, nuk kam e pas kur gjë, kështu që jemi të barabartë, sigurën, sigur pse cili që vjen me ustërvit. E ti çfarë uli ki me pas? Ka me pas rania e personale, apo edhe ti ki mu kon pjesë kësaj? Unë e kom ustërvit për vete, kryesisht edhe me klasa, jo veç me trajnera personale, unë hala nuk jam në nivelin e trajnerit e certifikum për me ustërvit dikon në aspektin e MMA. Thjesht jam entuziast edhe fan si i këtij sporti dhe praktikoj vetë për shef. Kështu që shpesher kam e mujt njerëz me pasur për stadion që shtëtu shahit në për tokë. Po, kam u mënu pjesë menageriale në aspektin e atletave që vinë këtë talentave, më mënu mi supportu në mënyrë maksimale në pjesën e promocionit, pse jo dhe financiarisht edhe më mënu mi ngritë e mi që nivellet më në mojët kësoj loje në botë. E që shë mujt me marë pjesat atë interesu? Po, ta mujt marë më paracit në gjemë, edhe nëse kanë potencial, kanë një background, po nuk kanë ashtë ta mjetë e financiarë më në marë, nuk është ishë problem, kena më mënu me bo një vend për se cilin këto, të ishtë në orë me u registru edhe mas nej, ishtë gjithë klasa cilat përden me orare në ndryshme edhe bashkë. A kona i grupë moshtë sa kumë, apo? Ka me pas klasa për fmi, po tash kanë mu publiku gjitha në rrjetet sociale, në Instagram e këto, ka me pas klasa për fmi, nivellet startus që vinë që nuk janë, do me thonë, hala të informu më se që me thonë nuk e kam praktiku, edhe klasa elit që janë atlet të aman që i pregatitën për ndeshjet e ty në pregatitën për me garu në për kompeticionet ndryshme në vërbotë. Pse Fight Club e jo diçka tjetër? A është kënë një ndër arsye që edhe ti kushton shumë rëndësi kësaj pjesa? Po Fight Club është shkak se ka të bëjë me fight edhe mirët me gjitha aspektet e fightit, kështu që unë i kom pas që me quj që ashtëm ka flight prej fillimit edhe që shme thonë 038 normal është kodi Prishtinës, kjo është e hapur për krejt, po ka startu që të në Prishtinë dhe krejt nismat e mija në gjithë shka në muzikë, gjithë shka i kom nisë në vendlindje në Prishtinë, kështë që kom vendosë që edhe kemë e pas një pjesë qytetit. Dhe në për kongë e kom përmenë shumë shpesh, për në kom kam jaftu. Ta shë alashe edhe gjimi të emnin edhe kom e bodhë një kongë tjetër për Prishtinën të paralajmëraj për herë të parë për juve. Kështë që I never get enough of the city, so yeah. 038 Fight Club. Edhe besoj që gjithmonë kanë me mirë prish do sen që ju e bënje. Besoj që po, shpesoj shumë që edhe faktikisht koncertin e malë në veç, kam e prungë në Prishtin, Time Capsule, kanë me mirë prish, është të qysh njerë që të mund më kanë ofru supportin edhe më kanë shtu për para. Besoj që edhe ajo është dhe me thonë një milestone shumë i madhe i karjeres të temë, përveç palestrës, po, me të së po presë
krejt kjo mu vënu në funksion edhe në verë veç me festu. A do të thotë kjo që ti lidh shumë me Prishtinën? Po, jashtë zakonisht po. Jim konë gjithka në për botë edhe këm po këtë botën dhe ka shumë bene që më pëlqenë është ashtë që për një periud kohore kisha mujtë me jetu, po asë një vend botë së ka po mëni se si qytete jam si Prishtina dhe jam njështë zakonisht shumë i lidhë me këtë vend. E përmene për kongëreri, a tregon a kina i bashkëpunim me Naikon, apo u vishë kime vazhdu? Po, është albumi i gjashtë në rendë, që kam e dojnë në pranverë besoje, dhe kam e posë bashkëpunimet shumë ta, po së përdu me zbulu kërgjë ma shumë, po kryesisht kam e konë njështë që unë i versaj që ma i një të shëshni të mitë edhe që ja u të shmoj edhe kontributin që e bojnë muzikë edhe i vlerësaj si artist. Jena në përfundim të vitet, a pëndzën vite single apo me Naikon? Në lidhje me 038 Fight Club, po më zënë se e qëllim tash edhe një obligim shtes që ka më ma hongër kohën, po besoj që do t'ja dalim, besoj që do t'ja dalim. Në lidhje me 038? Ja nesëm tash, ja nesëm. Kushtem edhe kjo si një. Ko gjo shumë? Edhe Naikon a një sfit zakonisht, po në menura, në sfit unë anë atë të rënë, se jena binoke, edhe tash po të unë amet përru mund të një cila e kena një pyrosh më të bërë. Anë mëre? Pa problem, hajde. Që njura e njës, edhe ti kemi vlerësu për një me cila. Ok, hajde. Ok. Qikaq? Ok. Hajde. Hajde. Ko që nga di shkë pak? Pak. Alim dere shumë. Po, për me përmirësu grushten. Edhe me post të dyja shumë të fort, dhe një marë në gjem. Anam ka në me profesionala edhe me ustëllit port. Pa tjetër. Ajo që ka nëmbetet neve për fund, është vese të aurojmë reperin dhe të ketë sukses në biznes si kurse në muzikë.